ndjekim. Së pari, përshëndes të gjithë demokratët dhe demokratet që kanë votuar deri tani në mbarë Shqipërinë në një proces shembullor, në një proces në të cilin në mënyrën më demokratike, referendare, i shprehin besimin ose shprehin vullnetin e tyre për kryetarin apo dhe kundër tij. Me këtë rast ftoj të gjithë demokratët e tjerë që nuk kanë votuar të përmbushin këtë detyrim të rëndësishëm statutor, të përmbushin këtë detyrim të rëndësishëm ndaj një procesi më demokratik që ekziston në të gjitha partitë moderne europiane dhe botërore, në një pjesë të tyre, më falni, se janë pakicë, shumica përdorin procedura të tjera, duke përfshi edhe vetëm duartrokitjen në sallë për zgjedhjen e kryetarit. I garantoj se do të përmbush me përkushtim të madh detyrimet e mia ndaj besimit të tyre, ndaj qëndrimeve të tyre. Faleminderit. Zoti Berisha, në rrjetet sociale janë publikuar, ose më saktë vetë ish deputeti Ervin Salianji ka publikuar disa foto ku qytetarët ose demokratë kanë marrë fletën e votimit, nuk kanë zgjedhur emrin tuaj, po kanë shënuar emrin Ervin Salianjit. A jeni penduar që nuk e keni rival përballë? Unë besoj se tentat përpjekjet e një përfaqësuesi të botës krimit nuk mundet me asgjë të përlyejnë këtë proces më demokrat në Shqipëri. Përfaqësuesit e botës krimit nuk kanë dhe nuk do kenë kurrë vend në këtë parti. Ndarja jonë me botën e krimit është ndarje për jetë e vdekje. Kjo është zgjidhje përfundimtare jona. Askush dhe asnjeri nuk mund të mendojë se të konsiderojë fuqi në këtë parti fuqinë e krimit. Jo, zero. Faleminderit. Mirupafshim.